ka ndruar jetë mbrëm në moshë të re Djellzaleku nga bajica e Drenasit. Lajmin për vdekjen e saj e kanë dhënë familjarët e Djellzës në rrjetet sociale. Nuk mund ta besoj që nali aq herët oj shoqja e ma e mira, ma këpute e shpirtin oj Djellza, qofshe gjenetit o shpirt, ka shkruar familjari i saj. Varrimi i të ndjerës është bërë sot. Ky është një njoftimi i plot. Të nderuar familjar, miq dhe dashamir, me pikëllim të thellë ju njoftojmë se sot ndroi jetë vajza motra jon, Djellza Demirleku 0510-1999, 26-09-2022. Varrimi i të ndjerës do të bëhet me datë 27-09-2022 në fshatin Bajic nga ora 17. U prefsh në paqe motër, me respekt familja Leku, thuhet në njoftimin e familjes.